Por, kjo qeveri dhe kjo bashki ka dështuar dhe kanë treguar qartë që kanë dështuar. Për kundrejt asaj që po ju ndodh juve, pak metra më poshtë, këta i rindërtojnë shtëpitë atyre që kanë vila tre katëshe. Unë e kam denoncuar po ashtu nga pak metra më poshtë, në Fortus, Kemi ndërtoni miq kashane, shtëpinë. kashane, kemi miq. Exact, Lokale, lokale dasme. Ndërtonin atë, ndërtonin shtëpin e Lulagës, i cili kishte ndërkohë vila me tre kate. Dhe ju këtu që keni nevojë për të futur kokën në një vend të sigurt, as nuk ju qasin në dyert e institucioneve. Dhe kjo është e tmerrshme. Kuptohet që dhe 90 ditë ju kanë ngelur. Me datë 25 prill merr fund gjithçka dhe drejta juaj ja u garantoj që do të shkojnë në vend. Zotit të fshinë e mirë këto. Ne do të kthehemi këtu, po do të kthehemi për t'u dhënë atë që ju takon dhe për t'u rindërtuar shtëpinë siç ju takon dhe do të jem edhe unë këtu prezente bashkë me juve sepse do merrni atë që ju takon, nuk është se do t'ju bëjnë ndonjë derë, thjesht shteti, qeveria e re do të kujdeset për ju siç e meritoni dhe jo duke ju lënë në mëshirë të fatit që mund të ndodhi çdo gjë, sepse kanë heqë komplet vëmendjen nga qytetarët, ata e kanë vëmendjen tek mafia, tek posa, tek rrugët do gjona. Tek të shkojnë të hanë dreka darka në Dubai dhe kanë humbë vëmendjen nga ju.